Shqipëria është cilësuar si Tajlanda e Europës nga tabloidi britanik The Sun. Vendi ynë është kthyer në një destinacion gjithnjë më popullor për britanikët që kërkojnë pushime të përballueshme dhe mot me diell. Për fushuesit që duan të shijojnë një copë parajse por nuk mund të përballojnë shpenzimet e fluturimeve, do të ndjehen të kënaqur pasi të zbulojnë se ekziston një alternativë shumë e mirë si Shqipëria. Teksa vend pushimet si Ksamili dhe Saranda kanë patur një rritje të popullaritetit vitet e fundit, disa pjesë të Shqipërisë janë ende të panjohura nga turistët e huaj. Një nga ato vende është lumi i Shalës së veri të vendit. Videot e lumit të Shalës shfaqen në mënyrë të vazhdueshme në platformat e medjave sociale si TikTok. Pushuesit mund të shkojnë në këtë destinacion përmes një udhëtimi ditor nga Tirana ose Shkodra. Një pikë tjetër turistike e njohur është edhe plazhi i pasqyrave, i cili ka ngjyrën më blu në botë sipas një studimi të kryer nga ekspertët e agjencisë britanike të udhëtimeve CV Villas në fillim të këtij viti. Ky plazh është një nga më të preferuarit për pushuesit shqiptar.